A han picë ti? Urdhno? A han Po, picë? au. A të kënall, O, po, italiane. pasha zotin, ma, ma marak, se pica të san, djetë nuk kam. O, ka një herë. Njerëzit që po m'i dhojnë pare TikTok, unë e pja dhon njerëzve tjerë. Ta zemrën. Unë unë bon një nërë të madhe, bon. Po mos tani, ta zemrën, ta zemrën. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni? Elmi Morina. Elmi. Uh, baca Elmi, sot e kam një pyetje shumë të thjeshtë, shumë të mirë, ngoj mirë. Nuk është banale, ama tema është shumë e mirë. Na, si shqiptar, karakterizohemi me ushqimet tona tradicionale. Paraqitemi si francez, hajna ushqime e, italiane. Çka jena na? Na jem si këtë dyja, ja. Aha, ushqime italiane. Që shoni? Nga a? Ba kena ushqime tona. E, po, normal që kemi Po, ushqime tona. a han picë ti? Urdhno? A han Po, picë? au. A të kënall, O, pasha italiane. zotin, ma, ma marak, se pica të san, djetë nuk kam. A ha gullash? U ka një herë. Po ju, a han uh, pasta? Makarona, spageta. Po, po. A han mish? Po, ka një herë. Ka një herë. Okej. Cili është ushqimi yt i preferuar? Me valla, e qa me thoti. Dikush e ka pasuljen. Pak ma herët një, një djalë tha, unë e tha i kam marak, tha, specat e mosht. Sarma na që i thojna, ose specat mosht. Një qikum tha ma herët, tha, unë i kam marak, tha, veç makaronat. E ti? Thash, për pizza vdes. Seriozisht? Valla, hipa. Cila pizza jote e preferume? Margarita. Margarita. Shërek Me fruta. me fruta detit. Aaaa. Po ti kishe me zgjedh? Që se me fruta s'po s'na hongër unë e kërë, po ta tham drejt se unë i kam me marak veç proshut edhe vegetariane. Ja, për, për, për pizza, po tham, e preferoj, shumë e preferoj. Seriozisht. Sa pizza më nësh mi hangër? Sa, një apo sa. E njerëzit që hajnë pizza, a janë njerëz ma inteligjent në botë, sepse unë që ta e kom një. Njerëz që hajnë pizza janë uh, me të prerë, sikur pizza që e ka majën kështu që është e prerë, që pret pizza me maje. Uh, janë njerëz maje pret, do me thonë janë inteligjent që ato njerëz. Valla, e di që më thonë? A je inteligjente? Jo. Qi! Po të the drejt. Çfarë mesazhi ju kishe dhënë gjithë njerëzve? Për, për si të ballit. Për pizza. A ke gatu ndonjëherë pizza? Jo, është kështu... Me qitë s'ke qitë kur? Jo. Se në... A mi hangër i qanë. A han pizzën me ketchup me majonez a pa ketchup me majonez? Wallahi, me kësi tabasko ma shumë. Okej, aaa. E kam marak, shumë e kam marak. Seriozisht? Për si të ballit. Hallall koft. T'rujt zoti e faleminderit që ishe pjesë e Unë jonë. fal, unë fal. Ta zemrën, je shumë i Respe- mirë. Respekt. Respekt edhe për ty e t'rujt zoti. Edhe ju ashtu. E ta ha zemrën. T'rujt. E Gjithë prit se unë kam të dhon, kam të i dhon të pare, Jo, me jo. hangër një pizza. Valla, Ja, hej, ja. jo. Valla, Posha po, zotin, prit. Më veç jo. mos t'i sheh kamera, mos t'i sheh kamera. Zotne, zotne po na Ja, bëj që jo. Ti kemi marrë Mu, çta. vlot, po, Edhe nga, qa. edhe nga nga. Hey, mos tanin, ti kemi marrë. Këto njerëzit e TikTokit mu mi dhajnë pare. Ej, o s'ka lidhje. Po jo, valla. mos tani, e hani pizza. Taman, taman, ta ha zemrën. Po, T'rujt zoti, e ti veç kalofsh shumë mas. E më shtu. Jo, zë, mos tanin, mos ta veç të bëft mirë. E hani pizza me e. Ai na shok. Po pse bre? Ta ha zemrën, a hani pizza? A ka mos imi pika kafe Po, ba. së mujna, valla se na në punë, ta ha zemrën. E ju të dashur miq, rreni me neve, sepse gjanat e mira i sjellin veç na. Njerëzit që po mi dhojnë pare TikTok, unë e pja dhon njerëzve tjerë. Kjo është me ndihmu, me pak mujna me bo shumë. Pse ta kom pagu një picë, s'ka kom bo namin. Ta zemrën. Unë unë bon një të madhe bon. O, mos tanin, ta zemrën, ta zemrën, t'rujt zoti. Mos tanin, kur dush kina me pi kafe, edhe kina me hangër bashkë picë, po sot s'kam ko. Po, E jo të dosh, po. o vallahi, po, Besën e ki. besën e ki bashkë kina me hangër, e përparimi i pagon. Ta zemrën, t'rujt zoti. Respekt, vlla, ja. Mos tanin, ta Nuk e zemrën. bon një herë të Mos madhe, tanin, ke mos bo. tanin.